President, ju niseni sot drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ulur në tryezën e dialogut me Serbinë Shtëpinë e Bardhë. Cilat janë pritshmëritë tuaja nga këto bisedime? Vlerësoj se është një mundësi e madhe edhe për Kosovën dhe për Serbinë, po edhe për krejt paqen dhe stabilitetin në Ballkanin perëndimor, për herë të parë ulën përfaqësuesit të dy shteteve në Shtëpinë e Bardhë në një proces të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një mundësi kjo e munguar më herët, ndërsa pala kosovare gjithmonë ka insistuar që amerikanët të jenë në tryezën e negociatave dhe në Bruksel, po për fat keq në atë kohë Serbia kërkonte prezencën të Rusisë, ndërsa tash jo vetëm që do të zhvillohet takimi në Shtëpinë e Bardhë, por edhe do të udhëhiqet prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që kjo rrit shpresën, besimin dhe optimizmin tek ne si palë kosovar, por në të njëjtën kohë e di se do të jenë biseda jo të lehta dhe jashtëzakonisht të vështira me palën serbe. President, cila është çështja më e vështirë me të cilën do të përballeni gjatë këtyre bisedimeve me Serbinë Washington? Çështja më e vështirë do jetë se delegacioni i Serbisë vazhdimisht mendon dhe fokusohet në të kaluarën, për fat keq edhe pse ajo është jashtëzakonisht e hidhur dhe Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë, por jeton me mentalitetin e së kaluars, me mitin e rrajshëm të Kosovë dhe sikur nuk dëshiron që të ballafaqohet me realitetin e Kosovës së pavarur dhe sovrane, megjithëse gjithë lidershipin në Serbi e din se Kosova është një vend sovran, i njohur prej 115 shteteve, e antarësuar në rreth 200 organizata ndërkombëtare, por ne do të fokusohemi për të ardhmen, në veçanti në zhvillimin ekonomik, por të çështje tjera që janë me rëndësi jetike për të dy vendet, në veçanti për mundësinë e sjelljes së investitorëve ndërkombëtar, mundësinë e zhvillimit ekonomik, për krijimin e vendeve të reja të punës, për rritjen e mirëqenies sociale të vendeve, por në të njëjtën kohë të qytetarëve tanë. Keni deklaruar, President, se në Washington nuk do të negociohet për shkëmbim territori, por a është kjo çështje në tryezën e bisedimeve? Ritheksoj, ne në Washington shkojmë me flamurin e integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Kosova është vend sovran, por jam shumë i vetëdijshëm se në momentin e arritjes së marrëveshjes përfundimtare duhet të ndodhë njohja reciproke dhe antarësimi i Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara në kuadër kësaj edhe demarkimi i kufirit, pra përcaktimi i kufirit mes dy vendeve. Pastaj do të themelohen komisionet e ekspertëve, njerëzve profesionistë që do të përcaktojnë këtë çështje. President, kjo rinisje dialogut me Serbinë Washington nuk është pritur dhe aq mirë për hir të vërtetës nga Bashkimi Evropian. Ministri i Jashtëm Gjerman ka deklaruar se Kosova dhe Serbia janë Europë dhe duhet i zgjidhin problemet e tyre brenda Europës. Sipas jush, pse kjo qasje e BE-s për këtë takim? Kosova dhe Serbia janë në Europë. Popullata Kosova është më pro-evropiane në rajon, por edhe më pro-amerikanë janë në botë. Ne do të vazhdojmë të kultivojmë raportet tona speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjitha problematika që kanë qenë të hapura në Ballkanin perëndimor tash 3 dekada janë udhëhequr në udhëheqjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke filluar nga dhjetori, pastaj konferenca në Rambuje, gjithashtu marrëveshja e Ohridit, ajo e Konçullit, por në të njëjtën kohë ne jemi evropianë dhe synojmë që të jemi sa më shpejt pjesë e familjes evropiane, por ndërkohë, se përket Kosovës, Bashkimi Evropian është i hendikepuar në raport me Kosovën për arsye se ende vazhdon ta mbajtë izoluar apo në një formë të ndëshkuar Kosovën krejt padrejtisht, veçanti sa përket procesit të liberalizimit të vizave. Unë nuk shoh ndonjë rivalitet Washington-Bruxelles, ne nuk dëshirojmë që të jemi në mes, e në të njëjtën kohë unë besoj që do të punojmë ngushtë edhe me Washingtonin, por edhe me vendet e Bashkimit Evropian apo me Brukselin. President Thaçi, a është e drejtë të thuhet se Bashkimi Evropian dështoi në realizimin e dialogut mes Serbisë dhe Kosovës? Unë nuk do të kisha më thënë se dështoi, por mund të them se është vonuar dhe kjo vonesë ka krijuar një hapësirë apo vakum për tendencat e depërtimit e ideologjive jo perëndimore në Ballkanin perëndimor, prandaj ky angazhim shumë aktiv i presidentit Trump personalisht dhe të ngarkuarit e tij special ambasadorit Grenell, që po tregon edhe vizion edhe energji për të zgjidhur problemet që mund të zgjidhen aktualisht, dëshmon edhe një rifokusimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, por në të njëjtën kohë ju e dini se tani kemi edhe një ngarkuar tjetër nga Bashkimi Evropian që do të merret me çështjen e dialogut Kosovë-Serbinë, problematika që mendohet se mund të zgjidhen. Kështu që kemi një vëmendje të shtuar dhe mund të themi lirisht që nuk i kemi parë në dekadën e fundit
prej shëbave dhe bashkimit evropian, por në fundit e di se dhe Washington dhe Brukseli ka një synim, ka një qëllim, forcimin e sovranitetit e Kosovës, që marrëveshjet e përmbyllën me njëjë reciproke, dhe antarësimin e Kosovës në strukturat ndërkombëtare në veçantë në Organizatën e Kombëve të Bashkuar, por Serbia të lëviz drejt perspektivës evropiane. Zoti President, a do të ktheheni nga Washingtoni me një marrëveshje finale pasi vetëm disa ditë më parë keni deklaruar se Kosova është e gatshme për të arritur një marrëveshje paqësore historike me Serbinë? Është e nevojshme dhe domosdoshme arritja një marrëveshje paqësore historike Kosovë-Serbi, sepse ka efekt për tërë Ballkanin perëndimor dhe në veçantë ngallënimin e vlerave euroatlantike. Ne shkojmë si Kosovë unike, e bashkuar, do flasim me një zë, me zërin e qytetarit Kosovës dhe respektimin e plotë të kushtetutës së Kosovës. Në të njëjtën kohë di se është pothuajse pamundur të arrihet një marrëveshje me Serbinë në Washington, do jetë një takim jo i lehtë, por ne shkojmë me vullnetin e mirë dhe natyrisht me përgjegjësinë më të lartë shtetërore që të punojmë për arritjen e një marrëveshje. Dhe pyetja e fundit, gjatë qëndrimit tuaj në Washington, a parashikohet ndonjë takim edhe me presidentin Donald Trump? Ekipet tonë janë duke diskutuar se përket agjendës, planit dhe metodologjisë që do të ndiqet në takimin e Washingtonit, që do jetë një takim me principe dhe parime të qarta, ndërsa ende nuk është planifikuar diçka e tillë të ndodhë. President, faleminderit për këtë intervistë në Top Channel dhe suksese në këtë mision dhe jo aq të lehtë. Faleminderit gjithashtu për ju.